Gabriela Skobar thot se i propozoi Albin Kurtit suspendimin e vendimit për dinarin, kryeministri nuk e pranoi. Gjykata e PE-s e shpall fajtor Shaban Gogajin për vrasjen e Adonis Tetajt nga pakujdesia dënohet me 7 vjet e gjysmë më burgim. Ndau të njëjtë ndryes me kryetarën e kushtetuesës pas kësaj Haxhiu e quan të drejt vendimin e gjykatës për manastirin. Me vendim të shtetit dje, tabelat e vendbanimeve në Veriu zëvendësuan me shënime në Shqip natën dikush i ngjyrosi me të zezë. Përshëndetje për gjithë juve shikues të nderuar, mirë se po takohemi në edicionin e orës 15. Dje nuk dha shumë detaje në deklaratën pas takimit me kryeministrin Kurti, por sot në një intervistë për Radio Evropa e Lirë, i dërguari i Amerikës për Ballkanin Perëndimor ka thënë se shefi i qeverisë së Kosovës refuzoi propozimin për të suspenduar vendimin për dinarin. Kjo s'ka qenë tema e vetme për të cilën zyrtari i lartë amerikan dha kritika të shumta për qeverisjen në vendin tonë. Prime Minister to suspend the decision while we, together with the European Union, the United States, and the government of Kosovo, work on a longer-term solution that suits your needs. That is, electronic transfers of euros through the Kosovo system. But right now, we need to do something urgently. Unfortunately, I was not successful in convincing him of that. This is the newest from the Prime Minister? That is the newest. From today? Right. Now, what I'm still hoping that as the chief negotiators meet in Brussels on Tuesday, that they will find an immediate solution to allow cash transfers in euros to these people. Well, we do think that there were some financial and some organizational links, but we're investigating that fully. But in terms of the crime that was committed, I think the investigation was done competently by the Kosovo police. We didn't need to do an investigation. We had intelligence, and the results of the investigation track very closely with what we understand. So we're not asking Serbia for an investigation on September 24th. We're asking for accountability. Për të njëjtin takim, sot ka publikuar një komunikat edhe zyra e kryeministrit. Në lidhje me rregulloren e Bankës Qendrore, ZKM thot se Kurti pati diskutim përmbajtësore të fokusuar në adresimin e shqetësimeve të përbashkëta. Në këtë drejtim, kryeministri theksoi edhe propozime që janë prezantuar për periudhën tranzitore dhe ofroi bashkëpunim në adresimin e shpejtë të gjitha shqetësimeve që bien në kompetencat e qeverisë, thon nga ZKM-ja. Ndërkaq në të njëjtën deklaratë thuhet se kryeministri theksoi që vendimi i Bankës Qendrore është vendim i një institucioni të pavarur dhe profesional. Një tjetër zyrtare qeveritare para e drejtësisë Albulena Haxhiu ka komentuar vendimin e shefit të saj, kryeministrit Kurti, që të zbatohet akt gjykimi i kushtetuesës për pronat rreth manastirit të Deçanit. Ka folur kryeministri Kurti në mbledhjen e qeverisë që ishte para 2 ditëve. Për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, siç e ka përmendur edhe kryeministri Kurti, na është vendosur që Kosova ta zbatoj një vendim të padrejtë të gjykatës kushtetuese të vitit 2016, duke pasur parasysh rëndësinë që ka antarësimi i Kosovës në këtë mekanizëm të jetë rëndësishëm për qytetarët e Republikës së Kosovës, por edhe vetë për shtetin e Kosovës, kemi konsideruar që duhet të adresohet dhe kemi vazhduar tutje. Tani përpjekja jonë është për hapat e radhës, të komitetit, të asambleja dhe të ministrat. Këtë qëndrim në të cilën ministri Haxhiu ja lofajin kushtetuesës dhe thot që mori vendim të padrejt, e dha pikërisht pas një ngjarje të përbashkët me kryetaren e gjykatës kushtetuese Gresa Cakanimanin. Të dy këto figura të rëndësishme të drejtësisë në vend, falën për mbrojtjen e grave. Sikletin për afërsin fizike që kanë zorë që mund të afshehin tërsisht. Në fakt arsyeja që Ministria e Drejtësisë dhe Kryetaria Gjykatës Kushtetuese janë këtu, është pjesëmarrja në konferencën organizuar nga Këshilli i Evropës dhe Qendra Aire.
teksa mori fjallin për të diskutuar për përgjigjet gjyqësore efektive. Gresa Caka Nimani përmendi disa rate të femicidit në Kosovë që shpërfaqen dështimin e shtetit. Inicialet e grave të vrara nuk janë thjesht statistika. Inicialet e tyre reflektojnë histori të trishta të grave kosovare që janë nënshtruar dhunës në familje. Reflektojnë histori plagësh, të pashëruar të familjeve e të fëmijëve të tyre të cilët në shumicën e rasteve kanë qenë dëshmitar të vrasjes së nënave të tyre. Reflektojnë dështimin e shtetit, dështimin e shoqërisë. Kjo është ndër pikat e rralla që më të pajtohet edhe Albulena Haxhiu, që thotë se po angazhohet për thyerje në mentalitetit patriarkal. Për më tepër, paralajmëron edhe themelimin e qendrës për trajtimin e dhunimeve seksuale. Momentalisht jemi duke bërë një vlerësim po ashtu për themelimin e qendrës së parë referuese për trajtimin e rasteve të dhunimeve seksuale, si dhe zhvillimin e procedurave standarde të veprimit. Lidhur me shërbime sociale, raporti kishte gjetur se qendrat për punë sociale kanë mungesë të burimeve dhe protokolleve për të mbuluar të gjitha format e dhunës. Nga januari 2023, Departamenti për Politika Sociale ka kaluar në kuadrët Ministrisë së Drejtësisë, prandaj jemi duke bërë reformë të thellë në qendrat për punë sociale përmes ligjit për shërbime. Pjesëmarrës në diskutimin me temën zbatimi konventës së Stambollit përmes praktikës gjyqësore kishte edhe nga Këshilli i Evropës, ambasada britanike në Kosovë dhe nga institucione tjera vendore e ndërkombëtare. And girls is one of the most serious and endemic human rights violations in the world. Mbesim në drejtësi dhe flasim para gjykime e gjykatës së pesë në lidhje me vrasjen e Agones Tetajt. I akuzuari kryesor Shaban Gogaj është dënuar me 7 vite gjysmë burgem për vrasjen e Tetajt nga pakujdesia. Ngjarja që kishte ndodhur me 2018 e solli sërish në gjykatore. Këtë të premte, ardhja në gjykatën themelore të pejes për Shaban Gogaj nuk është për një seancë të rëndomt. Dajti do të shqiptohej vendimi mbi akuzën se ai e vrau të rion Agones Tetaj në biznesin e familjes e tij, derisa viktima po punonte. Verdikti do të ishte po i njëjti me atë të një viti më parë të dhënë nga gjykata themelore në pej, para se të niste rigjykimi. Të akuzuarin Shaban Gogaj për vepër penale të vrasjes nga pakujdesia nga neni 181 të KPRK-s i cakton dënje me burgim në kohëzgjate prej 5 vite. Të akuzuarit Shaban Gogaj për vepër penale mbajtja në pronësi, kontroll, posedim ose shfrytëzim të pa autorizuar të armëve nga neni 374 paragrafi 1 të KPRK-s i caktohet dënje me burgim në kohëzgjate prej 3 vite. Sipas gjykatës, në këtë dënim do t'i llogaritet edhe qëndrimi në paraburgim nga data 23 shtator 2018. Të akuzuarit Shaban Gogaj i vazhdohet masa e paraburgimit pas shpalljes së aktgjykimit, i cili do të zgjas deri në plotfuqishmëritë të këtij aktgjykimi, por jo më gjatë se dënimi i shqiptuar. Ky vendim në të kaluarën u quajt skandaloz nga ministrja e drejtësisë Albulena Haxhiu. E duke se të njëjtin qëndrim ka edhe tash. Do të ketë kritika të mëdha mbi sistemin e drejtësisë. Ju dini që ky rast shumë moti ka pasur për qëllime që të manipulohet, që të shtrembërohet, por drejtësia duhet të shkojë në vend. Lidhur me këtë vendim të themelorës, nuk ishte pajtuar gjykata e apelit e rasti u kthye në pikën zero. Sipas apelit, atë kohë nuk ishin vlerësuar të gjitha provat për të gjetur përfundimin e rikualifikimit të veprës penale nga vrasja e rënd në vrasje nga pakujdesia. Një akuzuari tjetër, Isof Cacaj, është shpallur fajtor për armbajtje pa leje dhe është dënuar me 2000 euro gjob. Ndërkaq kujtojmë se familjarët e Agones Tetajt kanë kërkuar vazhdimisht drejtësi e dënim maksimal, duke vlerësuar se Indieri nuk u vra nga pakujdesia. Me organet e rendit do të kem punë edhe personat që me sajntës e së premtës në gjyrosën me të zezë mbi shkrimet shqip në tabelat e mërtuese të vendbanimeve në veri. Këto shkrime dy gjushë u vendosën dje nga Ministria Infrastrukturës në komunën e Leposavicit dhe Zveçanit. Dje në veri të vendit janë zëvendësuar tabelat e rrugve që ishin të shkruara me alfabet sirilik dhe u vendosën të reja në dy gjushë shqip dhe sërbisht. Përveç vetëvendosjes që shpërndau një video gjatë ndërtimit, dje për këta ka njoftuar edhe Ministri Infrastrukturës Libon Aliu.
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve KQZ ka bërë publike raportimet e paudituara financiare të partive politike për vitin 2023. Në njoftimin zyrtar, KQZ-ja ka bërë të ditur se raportet janë të paudituara dhe se mund të pasojnë ndryshime dhe saksime gjatë procesit të auditimit nga auditor të jashtëm. Në bazë të të dhënave të publikuara lëvizjave të vendosje për vitin 2023, ka arritur të hyra prej mbi 2 milion. Ndërkaj, si pas raporteve të auditimit, kryetari kësaj partije, Abdi Gjiko, është edhe donatori kësaj partije. Ndërkohë, shpenzimet e tyre kanë qenë mbi 1 milion e 300.000. Ndrojmë temë, policia e Kosovës ka zhvilluar një aksion në Prishtinë, Suhareke, Malishev për armë bajtje pa leje. Gjatë këtij operacioni, policori janë gjetur dhe sekuestruar 3 revole të modeleve të ndryshme, një pushkë gjuetie, 4 karikator, 41 fishek të kalibrave të ndryshme, si dhe 12 gëzhoja. Si rezultati i këtyre të gjeturave në polici janë shoqëruar 5 persona, si dhe është bërë kontrollimi shtëpive dhe objekteve përcjellëse të tyre. Me vendim të prokurorit, pas intervistimit, të dyshuarit janë liruar dhe rasti procedohet në procedurë të rregullt. Policia e Kosovës ka nisur hetimet për vdekjen e një burri në Gjakov. Me vendim të prokurorit, trupi pa jetë është dërguar në IML për obduksion. Është raportuar se është gjetur pa shenja jete në banesën e tij viktima mashkull kosovar. Në vendin e ngjarjes ka ndalë njësitet relevante ku mjeku kujdestar ka konstatuar vdekjen e tij. Me vendim të prokurorit, trupi pa jetë është dërguar në IML për obduksion, thuhet në njoftim. Shikojës të ndëruar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion të orës 15. Ju rikujtoj që trejat e fundit vazhdimisht në Kora Ali i gjeni dhe në portalin Gazeta Express.com. Unë ju falendroj për vëmendje, deri në edicionet e ardhshme, miru pafshim.